Sepse unë pse jam nisur tek ideja e Valbonës Karshiteje, sepse si që tregoj dhe vllai i madh, që në ditët e para ajo ka shprehur pëlqim për ty. Dhe ne e kemi biseduar kush e di se sa herë këtë gjë, apo jo? E kemi biseduar? Po. Po. Ashtu. Para se të dile, jo tani herën e dytë që ke ardhur. Herën e parë. Herën e parë. Dhe që thoja unë që Jozi e refuzoi dhe pastaj është lidhur me Lorin. Iku kjo. E para. Tani, erdhi muhabeti asaj nate që më theke veshi që the pse s'martohesh ti me Valbonën, ti më the mua, shiko se të them diçka se unë kam qenë lidhur me Valbonën. Atëre iku emri, doli. Doli që këtë ditë. Po e di. Mund të thajë me si në vesh, po çfarë lidhje ka ajo doli, ti thun vesh. Po zemër, unë për çdo gjë Po ku ka gjë këtu për në vesh, ma? A e pesi ishte, a e dëgjove tani, edhe me titrat e dëgjove. Emri iku, unë e di se kuptona shumë mirë. Kur erdha ke lavanteria, pastaj që të thërrita, për ke lavanteria, unë prita ty nuk thërrite, thash okej, po të thërra, sepse me që the do ta diskutojmë bashkë. Dhe a dite ke lavanteria, të thash, që, të thash, Jozi, një sekund, nga që kishte dalë emri Valbonës që këtu, pse ta thash unë, se dalim ke emri që thua ti, kishte dalë emri Valbonës që këtu, ajo u tha, dhe kur vajtëm ke lavanteria, unë të thash, kur ke qenë i lidhur me Valbonën? Pastaj ti më the mu, kjo ka qenë pyetja e parë, që thash unë ty, kur ke qenë i lidhur me Valbonën, ke lavanteria, ti the, mos të thuj emrin. Okej, thash mirë, Mira, the ti thuj Mira. Iku mbaroj dhe unë në atë bisedë nuk ja kam thënë më emrin. Ja kam thënë në pyetjen e parë po, kur të thash, kur ke qenë i lidhur me Valbonën? Ke lavanteria, kaq. Dhe nuk e kam thënë më. E para, dhe e dyta, kur vazhdoj më vonë, pas gjithë bisedës, Ola, sepse Ola besoj dinte të vërtetën. E dinte të vërtetën, pra se e pyeta Olën në prime. Tha po e dija që ishte tha kjo loja. A kupton? Tashi, Valbona vetë ka thënë Laertit ka thënë Rozit. Valbona e ka thënë Olës, qa pret ti sekret më në këtë shtëpi? Iku mo, po në prisja. Qa pret? Ama ka dal nga ta, jo nga mua e pe, asin sekund nuk ishte nga Gerta që Jozi ka qenë i lidhur me Valbonën. Edhe aty që u mundua ajo disa herë që të më nxirrte mua keq, se Valbona prandaj bënte provokimet, tek dhoma e Grimit që i bëri atë dite, dhe unë aty e kuptova, sepse unë e di shumë mirë, unë e kuptova, thash, ore kësaj nuk i intereson dali historia me Jozin, edhe si kur t'jetë e vërtet. Pse më del mua kjo këtu? Ishte shumë e qartë, dhe unë prandaj nuk e vazhdova. I thash vërtet, dhe i bëra në fund kështu e kam mbyllur. Vërtet të intereson, i thash të flasësh për Jozin? Ka që mbylla unë. Pardon, jepi zjarë. Dhe, Ola pastaj, vinte aty kur ishte ditëlindja e Laertit, edhe më thoshte mua, sepse i thosha unë që Valbona gjithkohës i thosha unë shikon Jozin. Ja thoja Valbonës, i thoja dhe Olës. Dhe Ola vinte afër meje, dhe nëse e vënë në re, Ola ka net vetëm afër meje tek ditëlindja e Laertit. Edhe më thoshte mua, o Gerta, e shikon si shikon ai, si shikon. Nuk shikon Lorin, shikon Valbonën. Këtu, se ika. Thoshte, shikon Jozi, shikon ato. I thosha, po, ato kanë diçka, shikon si shikon me njëri tjetrin. Amba në asnjë moment nuk i thash Olës që tek e fundit ishte Ola e interesuar, apo themi që ti thoja që Ola, ato kanë diçka bashkë dhe kanë qenë në lidhje dhe unë e dija. Në asnjë moment nuk ja thash. Gjerë që me zije me bo rëmujve në mbu. Me bo ti rëmuj, po jo këshu, shëmtuar. Ja, se sa ma shëmtuar ta. Po si mos e bë, jo, me Valbonën që mua më ka cënuar shërën, jo. E di. Jo. Qa do me t'i bo Valbonës ta me t'ja këthy kundra? Po iko varë, nuk lujme me ty, jo, nuk lujme me ty. Jo, bosh nuk jena, ti je vetjake, unë jam vetjake. Në momentin që mua njëri më tërgojt i babes, unë nuk shkoj me turmen, unë kam një defekt, unë e di defektin që kam ke vetja. Unë e di, shumë mirë. Unë e shikoj që kur disa njerëz që ndrojnë afër meje, unë krijoj një farë besimi tek ato njerëz. Ti s'ke besim të kurse, tuja s'ke nuk është e vërtet. Jo, ashtu dukem. Por këtë besim e kam pas... Jo, dikum ka ngel hatri me ty, ta thamë edhe drejten. Këtë besimin e kam pas edhe tek Danja. Ja, te unë e ke pas besimin... Dhe tek ty e kam pas, normal. Me ke mbrojt, për ta thëmë edhe diçka. Edhe unë po të bëj be, që një farë zhgënimi e kam marrë të ti nga ku do t'ush. Ku? Kur s'kam qenë në shtëpi me ke mbrojt shumë bukur dhe jam falenderues 1 milion herë.
Në disa situata jem mundu me mbajt një rrugë të mesme mes meje dhe Lorit, nuk me ke qëndru... Në shtëpi, kur ke qenë jashtë apo kur jam fut brenda, kur jam këthy, po. Nuk mi... Se devijove, o Jozi. Jo, ku devijove? Devijove, po devijove pra se u morë me Olën. Ata kam thënë copë. Po shpirtim. Ta kam thënë copë. Jozi të kam thënë, nëse vazhdojnë në situatën me Olën, mua nuk më ke në mbrojtje. Ta kam thënë copë. Qa do më shumë? Unë a shkova të Ola, apo Ola erdhe të unë pa unë janë dhe qa rëndësi e ka? Se erdi Ola për ty? Ka shumë rëndësi sa ndryshimi madhë shumë. Për mua nuk është normali, sepse unë kam kalu më shumë kohë me Lorin në shtëpi. është ndryshimi madhë shumë. E kupton, dhe mua nuk më... Shiko, pra ndaj po të them pra që